është vëllimi i parë, ikonomi mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Vëllimi i parë do thotë që trajton vetëm pjesën e parë të jetës tij apo një, do të thonë një etapë caktuar të jetës tij? Po, një nga, do të thonë etapën e parë të rëndësishme të jetës Fanorit, që është nga viti 1906 kur ai arrin në Amerikë dhe deri në vitin 1920 kur ai do të shkojë në Shqipëri për të krijuar një kishë kombëtare shqiptare në Shqipëri dhe për të marë pjesë në jetën politike të Shqipërisë. Që pasaj u trazua një 4 vjeçar në jetën politike shqiptare, pra nga u largua se u kthye më kurrë apo jo. Është e vërtetë Noli gjithsej në Shqipëri ka kaluar rreth 4 vjet e pak apo jo? Më pak se 4 vjet. Më pak se 4 vjet. Shumë gjithsesi la gjurmë jo të vogla. Ilir Ikonomi është autori disa librave mbi personazhe interesante historisë Shqipërisë që kanë qenë të pandriçuar për Faikonicën, për Esat Pashën, ndërkohë një libër për rrugtimin e pavarësisë, për pushtimin shqiptar, për pushtimin e Shqipërisë nga Italia 1939. Ikonomi është shumë interesante edhe pse ju mund t'ju duket pak bazike. Le ta kapim Noli, ta shohim përmes fotografive, po Noli ka lindur në Ibrik Tepe, një fshat shqiptar në zonën e Edirnes dhe është nga qyteza e Kolonjës. Kur ishte zhvendosur nga qyteza në Ibrik Tepe? Po as Noli nuk e ka të qartë, po ai thot shekuj më parë. Shekuj më parë. Kur perandorët e Bizantit kishin nevojë për ushtar, rekrutonin ushtar nga të gjitha vendet, dhe si duket kanë rekrutuar ushtar nga qyteza e Kolonjës. Po. Ata luftonin për perandorët e Bizantit dhe këta perandorët e Bizantit nuk donin që ushtarët të largoheshin, të ktheheshin në vendet e tyre. Sepse duhet ishin aty për mbrojtje. Duhet ishin aty për një luftë tjetër. Dhe i dhe... dhanë tokë aty në diskutë. Jo tokë, po tokë pjellore, shumë tokë pjellore. Tokë pjellore që ata të qëndronin aty në rastin. Po, shumë, i Brik Tepeja është një tokë jashtëzakonisht pjellore, siç e përshkruan. Sot është pjesë e Turqisë. Sot është pjesë e Turqisë, po. Në kufirin midis Turqisë dhe Greqisë, apo jo? Ajo ka shkëmbyer shumë duar, siç i themi ne, një herë e kanë marrë bullgarët, të cilët i favorizonin të krishterët, siç ishin shqiptarët aty. Po. Dhe pastaj e morën turqit dhe turqit u hakmorën ndaj këtyre njerëzve që luftuan pro bullgarëve dhe i hoqën nga Ibrik Tepeja dhe kështu u shkuat. Që për shekuj këta njerëz të ardhur nga qyteza e Kolonjës ruajtën gjuhën dhe zakonet shqiptare. Është çuditshme. Dhe identitetin e tyre, sepse Noli është i mirëfillt me identitet shqiptar. Është i mirëfillt, disa grek nuk e pranojnë këtë në enciklopedinë greke për shembull, thuhet kjo po me gjysmë zëri, disa autor grek nuk e thon këtë gjë. Disa thon nëna e tij ishte greke, por në fakt nuk është fare vërtet. Noli vetë tregon që nëna e tij nuk dinte asnjë fjalë greqisht. Dhe ishin po dhe ndërkohë ata kanë ruajtur dhe në kushtet e perandorisë osmane, për thuajse 5 shekuj, kanë ruajtur besimin e tyre kristian apo jo? Po, shumë e vërtetë. Në Ibrik Tepe, pra nuk u konvertuan. Edhe perandoria osmane mësoi nga Bizanti se këta njerëz i duheshin për luftë dhe i duheshin që të rrinin aty ku ishin. Dhe mos lëviznin. Dhe mos lëviznin. Ndërkohë, Fanoli është një nga njerëzit më erudit që historia e kulturës, po edhe se politikës po e llogaris pa dyshim. Më erudit që historia e kulturës shqiptare ka. Është e vërtetë e historia e famshme që Noli e çuan ditën e parë të shkollës të mbyllur në një thes? Sipas Nolit është e vërtetë. Po pra, në kujtimet e vetë. Noli ka një skic autobiografike ka quajtur, që ka përfshirë në librin për 50 vjetorin e kishës, votuar në 1958-59. Po. Dhe ai aty përshkruan se si nëna e tij, sepse ky nuk donte të shkonte në shkollë. Ishte bërë 8 vjeç, kishte qenë i smur, pra shkoi relativisht vonë. Më i madh në shkollë se ti. Më i madh se sa duhej. Dhe kshu e shpjegon ai faktin që e ruajti atë shqipen nuk u greqizua, si thua, si pjesa tjetër. Po. Sa gjuhë fliste Noli? Në një vend ai thotë që flas 9 gjuhë, në një nga ato raportet për Harvardin, një nga aplikimet për Harvardin. Po pasaj na del që ky fliste edhe norvegjishtën, dinte edhe norvegjishtën. Muam pse norvegjishtën? Është e çuditshme, thotë që e ka mësuar nga gjuhët gjermanike, sepse ai dinte gjermanisht. Dhe është e ngjashme me gjermanishtën, thoshte, dhe i është futur dhe e ka mësuar. Më vonë në jetën e tij ai ka mësuar edhe gjuhë të tjera, ka mësuar persishtën për shembull. Në fund të jetës ka mësuar ose është përpjekur të mësoj aramaishtën, po domthonë një gjuhë ishte një lloj poligloti krejtësisht autodidakt. Vërtetësh, po. I pa. Në fakt një gjuhë të çonte tjetra. Njerëzit që din disa gjuhë duhet të fillojnë teknikën se si mund të mësojnë. Dhe mbritin në vitin 1906 në Amerikë. Në çfarë rrethanash mbritin në Amerikë? Po, ai erdhi në Amerikë i dërguar nga Thanas Tashkoja dhe Jani Vreto,
janë i vruhëm falë që ishin në Egjipt, jetonin në Fajum. A i kishte jetuar dhe i vetë në Egjipt? Po, a i kishte jetuar në Egjipt që nga viti 1900 deri në 1906, 1903 në fakt deri në 3 vjetë kishte jetuar. Dhe këta dy ishin patriot, përdorin paratë që fitonin në për restorante. A ka në një evidencë, si Fan Noli, nga i Briktepeja, ran kontakt me komunitetin shqiptar të Misirit? Janë thjesht rrethanat që quan aty. Rastësia? Rastësia, i ishte një aktor shëtitës, në fakt. Sufler, në fakt. Ishte sufler. Dhe pasaj gjeti një punë në Athinë, pasaj nga Athina me një rekomandim erdhi në Aleksandri dhe Egjiptit. Nga Aleksandria shikon një reklam pune në Shibin Elkom të Egjiptit, atje bëri 2 vjetë, dhe pasaj nga Shibin Elkom i shkojnë në Fajum të Egjiptit. Që janë rrethanat, dhe aty në Egjipt, çuditërisht kishte një komunitet mjaft aktiv shqiptarë. Ortodoks. Si shtash, ortodoks kërësisht. Po. Si thanas tashve dhe janë i vruë, ishë dy nga krerët e këti komuniteti. Ata kishin restorante dhe hotele. Kishin një loj pasurie, një loj një qëni. Me këtë kishin themeluar një gazet, Shkopi, Noli, i kishte shumë qef bisedat me ta. Aty njëhet me komunitetin dhe këshu që ata përpiqen ta dërgojnë Norin në Amerikë, sepse Amerika është vendi i lirive dhe ai atje mund t'japi shumë kontribut. Ndërkohë ai fliste shqip që nga fëmijëria gjuan familje ishte shqipja. Sigurisht ishte shqipja. Dhe në 1906 u nis për në Amerikë dërguar nga mërgata e Misirit. Sigurisht. Dhe në çfarë rrethanash mbriti? Po Norin mbriti me shumë para, me shumë pak para në xhep. Në fakt mbriti në New York i paksa i hutuar aty dhe menjëherë ju desh të punonte, sepse ai në fillim fare kishte ndërmend të shkonte në Jamestown, të shtetit të New Yorkut, ku kishte një shoqati që është malli më mdheut. Dhe i shpreson dhe se ata do t'i gjenin, si zgjuar i ishte dhe kështë bërë një gjimnaz klasik, do t'i gjenin një punë kështu si... Mësus, po themi, si një gjithë... Jo, një gjithë, si t'ishe sekretari shoqatës, po është gënjë. E fliste anglishtën kur mbriti? Fliste shumë pak anglisht, kështë marë mësime në Egjipt të anglishtës, po jo në një gjithë madhe. Unë jam habitur se sa shpejt e ka zëtruar Noli anglishtën. Kam parë të më thonë letra kura i shkoj në Harvard 1909, pra pas 3 vjetës. 3 vjetë mas i këshë mbritur, po? 3 vjetë, po gjua e ti është kritësish idiomatike, shumë e bukur, shumë e rjedhshme. Prej 1906 dhe 1909, qëfar bëri Noli në Amerikë? Po, bëri shumë gjëra. Gjëra më e madhe që bëri a i është kisha, organizimi kishës së parë Shqipe, shumë, shumë gjëra. Cila lidhët me vdekjen e Dishnicës, nuk ja kujtoj emrin tani. Kristaq Dishnica, po. Si? Kristaq Dishnica, një 22 vjeçar. Po, një 22 vjeçar shqiptar që kisha greke nuk pranoj ta t'i kryen të shërbesat e vdekjes, sepse ai kishte një militant i pavarësisë Shqipërisë, apo jo. Dhe në çfarë rrethanash Noli vendosi që të shugurohet prift? Dhe u krijua një shoqatë që është Nderi Shqiptar në Marlboro, në këtë zonën e Marlborës të Bosonit. Dhe kjo shoqatë vendosi që ne duhet kemi një prift tonin, por Noli ishte i vendosur që shqiptarët duhet kenë një kish ku të flitet Shqip, dhe kjo ishte baza e asaj që ndodhi. Që mos ishin lutjet në gjuhën greke. Dhe ishin këta që e dërguan Nolin në New York për të takuar me kryepeshkopin e kishës së ruse, ishte shumë e rëndësishme në atë kohë, Platon Rozhestvenskin, dhe ai e mori në intervistë Nolin në anglisht, dhe kuptoj se Noli ishte një gjëndje të bëj prift, si shte let në atë kohë të bëjsh e prift. Përveç kësaj, mund bëjsh e prift, po kush dhe t'i shkruan dhe tekset, kush dhe t'i përkthen dhe tekset, po, sepse ato ishin në greqisht, kjo ishte një kokqarje tjetër. Ku është kjo foto? O, kjo është një foto e pa njohër, do më thonë, po është... Po, përse e shofë për e rëtë parë, gjë e parë që më befësoj. Nuk është një... Do më thonë, për mua është pa njohër, nuk e di se kur është bërë, po duhet jetë rreth vitit 1909-1910 në Boston. Kur Fan Noli filloi të kryente shërbesat e para, kur i nisi shërbesat e para dhe në çfarë kishe? Në kishë në Shëngjergjit, apo nuk në mbitur e në? Atërë, nuk ishte një kishë, si të është në kuptimë ndërtesës, po ishte kisha e Shëngjergjit, ishte kisha që kishte emrin, dhe shërbesat bëshin në ndërtesat të ndryshme të Bostonit. Ata zunë një ndërtes me qëra në Tremont Street, që ishte në katin e 5, njerëzit duhet në gjitheshin deri në katin e 5, atje dhe e zbukuruan e bënë si kishë, po. E i mërnin këto me qëra, këshu ndodhë. Dërsa shërbesa e parë është bërë në Boston,
në një sallë të madhe atje që sot nuk ekziston më, për fat keq. Po. Aty janë ngritur kështu ndërtesa pa kuptim me beton dhe me xham. Dhe kjo ka qenë shërbesa e parë. Por në fakt më njëherë pasi ai u shugurua prift nga Platoni, ai bëri një shërbes të vogël në një komunitet shqiptar në një vend që është Far Rockaway i New Yorkut, dhe ajo mund të quhet e para e para fare. Ndërsa kjo zyrtarja u bën në 22 mars 1908 në Boston, shumë e rëndësishme. 22 mars 1908 është shërbesa e parë kur kisha, po filloi të fliste shqip apo jo. Po. Shërbesat e Nolit ishin në Shqip. Në Shqip. Dhe i përktheu edhe tekstet fetare? Përktheu edhe tekstet fetare dhe kjo thoshte ai është gjëja më e mërzitshme që kam bërë ndonjëherë në jetë. Do të thon përkthimi nga greqishtja në Shqip. Kjo është godina e Kjo është godina e kishës ku Noli u dorëzua prift nga Platoni, kishës ruse të New Yorkut. Po. Ka qenë domethënë një ndërtesë mjaft dinjitoze dhe sot është aty në New York. Dhe në vitin 1909 ai shkoi në Harvard. Një prift që shkon në Harvard, çfarë rrethanash? Noli shkoi në Harvard pa një kokër Lego në xhep, ai përpiqej domethënë të merrte borxhe, u zhyt në borxhe, po ishte i vendosur ta bënte Harvardin. Të shkolloj. Harvardi si shkollua. Në 12-ën mbaroi, domethënë pas 3 vjetësh mbaroi shkollë. Ju pyetët për Jo, për çfarë u shkollua? Për kështu, për lënd humanitare, për mori një bachelor në lëndët humanitare dhe për filozofi.